Mirëdita, jemi sërish së bashku në një orë mësimin e lëndën e fizikës në klasën e 11. Tema e sotshme është zgjidhje ushtrimesh dhe problemash në lidhje me pasqyrat e rrafshta dhe thjerrat. Shohim këtu kemi katër figura, të cilat na tregojnë pamje të dukurive të ndryshme të dritës. Fillojmë me pyetjen e parë. Cila nga vetitë e dritës shfrytëzohet në të gjitha dukuritë e paraqitura në figurë? Drita është një valë tërthore, drita përhapet në vij të drejtë, shpejtësia e dritës në zbrasti është 3/10 në fuqi të 8 metër në sekond. Atëherë, asnjë nga këto eksperimentet që janë kryer nuk na mundëson që të kuptojmë nëse drita është një valë tërthore apo valë gjatësore, mirë po, kur ne i shohim të gjitha figurat, shikojmë këto rrezet e dritës, edhe pse këtu kemi dukuri që ndodhin me këto rreze, shohim në fakt se ato kanë drejtimin e një vije të drejtë. Pra ne kuptojmë këtu që drita përhapet në vij të drejtë, sepse edhe këto eksperimente nuk mund të përcaktojnë se sa me sa është e barabartë shpejtësia e dritës. Pra alternativa e saktë është alternativa B. Kemi të bëjmë me dukuri që tregojnë se drita përhapet në vij të drejtë. Dukuria e pasqyrimit të dritës paraqitet në figurën. Pra të kujtojmë se çfarë është pasqyrimi i dritës. Pasqyrimi i dritës quhet dukuria e kthimit të dritës përsëri në mjedisin e parë, nëse ajo ka ndeshur në kufirin ndarës të dy mjediseve. Atëherë, le të shikojmë rastin e parë. Ne këtu kemi thjesht një burim drite që është duke lëshuar tre rreze drite. Shohim në rastin e dytë kemi një rreze drite që bie mbi një sipërfaqe, që kufizon një mjedis të errët kundrejt ajrit dhe shohim që drita është kthyer përsëri në ajër. Pra, ne kemi të bëjmë këtu me dukurinë e pasqyrimit. Shohim rastin e 3 dhe të 4, ne shohim që drita është duke kaluar përmes dyre objekteve të tejdukshme, pra nuk kemi pasqyrim të dritës. Do thotë që alternativa e saktë është alternativa B. Kalojmë në pyetjen e 3, pra kujtuam se çfarë është pasqyrimi i dritës. Dukuria e përthyerjes së dritës paraqitet në figurën. Pra, flasim për përthyerje të dritës. Le të kujtojmë çfarë quajmë përthyerje të dritës. Pra, dukuria e ndryshimit të shpejtësisë së dritës, nëse ajo kalon nga një mjedis në një mjedis tjetër, dhe meqense ajo e ndryshon shpejtësinë, ndryshon drejtimin, pra rrezet e dritës ndryshojnë drejtimin. Atëherë, drita kalon këtu nga një mjedis në një tjetër. Shohim rastin e parë, ne thjesht kemi një burim me tre rreze, rastin e dytë kishim pasqyrimi, rastin e tretë dhe të katërt, çfarë bëjnë rrezet? Bien fillimisht në një drejtim dhe ndryshojnë drejtimin e tyre, pra rasti i tretë dhe i katërt, alternativa A na tregon përthyerjen e dritës. Shohim tani pyetje të tjera. Nga rruga që ndjekin rrezet e dritës pas përthyerjes kuptohet se në figurën 3 kemi një plak qelqi me faqe paralele. Në figurën 3 dhe 4 kemi një thjerë përmblese, në figurën 3 kemi thjerë përmblese dhe në 4 thjerë shpërndarse, pra nga rruga që ndjekin rrezet e dritës. Atëherë të marim me radhë, në qofë se në rrugën e rrezeve të dritës, ne vendosim një plak qelqi me faqe paralele, çfarë do të bëjnë rrezet e dritës? Ato thjesht do të shmangen duke mbetur paralel me veten. Në asnjë nga këto raste ne nuk kemi shmangje të rrezeve të dritës dhe pastaj ato të mbeten paralel me drejtimin që kishin. 3 dhe 4 kemi thjerë përmblese, po po të shikoni në të dyja këto raste, drejtimi që ndjekin në rrezet e dritës është i ndryshëm. Në rastin 3 kemi një thjerë përmblese, ne dim nga vetë emërtimi, pasi drita kalon në thjerën përmblese, rrezet mblidhen. Ja, siç kemi në rastin 3, dhe thjerë shpërndarse, në rastin 4, ja rrezet po shpërndahen në lidhje me drejtimin fillestar. Pra alternativa e saktë është alternativa C. Shikojmë pyetjen e 5. Në figurën 3, pika ku ndërpriten rrezet pas përthyerjes quhet qendër optike e thjerrës, qendër e sipërfaqeve të thjerrës C ose vatër e thjerrës F. Ne e dim që një tufë rrezesh paralele që bien mbi një thjerë përmbledhëse, do të përthyen në mënyrë të tillë që pas përthyerjes ato të mblidhen në atë pikë që quhet vatër e thjerrës përmbledhëse. Pra, ne themi këtu që jemi tek alternativa C. Pra kjo pika këtu ku priten këto rrezet e përthyera përbën atë që quhet vatër e thjerrës përmbledhëse.
kujtuam pra dhe çfarë është vatra si përftohet. Shpërhapja e rrezeve në thjerën e figurës 4 tregon se ja këtu. Vatra e saj ndodhet në të njëjtën anë me burimin. Vatra e saj është pambarimisht larg, thjera shpërhapse nuk ka vatër. Thjera të gjitha kanë vatër. Pra, më njëherë është e përjashtuar alternativa C. Vatra e saj është pambarimisht larg apo vatra e saj ndodhet në të njëjtën anë me burimin. Në rastin e thjerë shpërndarse, vatra përftohet nga ndërprerja e zgjatimeve të rrezeve të përthyera. Pra, këto rreze të përthyera me që i largohen boshtit optik kryesor, nëse ne do t'i zgjasim këtej, në anën nga ndodhet burimi, aty ndodhet edhe vatra e kësaj thjerë shpërndarse. Pra, vatra e thjerës ndodhet në të njëjtën anë me burimin në lidhje me thjerën. Themi që alternativa e sakt është alternativa A. Pra, në thjerën shpërndarse, kujdes, sepse vatra që shërben për të formuar shëmbullimin ndodhet në të njëjtën anë me objektin vatra kryesore, ndodhet në të njëjtën anë me objektin në këtë rast, edhe në të njëjtën anë me burimin e rrezeve. Le të shikojmë tani një ushtrim që lidhet me pasqyrimin e dritës që ne thamë që është kalimi i dritës përsëri në mjedisin kthimi, përsëri në mjedisin e parë, pasi ndesh në kufirin ndarës të dy mjediseve. Por ky ushtrim është i lidhur në fakt me pasqyrat dhe me kombinimin e dy pasqyrave. Dy pasqyra janë vendosur në një kënd me njëra tjetrën, në një kënd 120 gradë me njëra tjetrën. Një rrezë drite bie mbi pasqyrën e parë, si në figurë, shohim këtu që rrezja me pasqyrën e parë formon këndin 30 gradë. Gjeni këndin që formon rrezja e pasqyruar me pasqyrën e dytë. Pra, pasi të ndodh dukuria e pasqyrimit, çfarë këndi formon rrezja e pasqyruar me pasqyrën e dytë? Atëherë, si do të veprojmë ne në këtë rast? Ne na duhet që të ndërtojmë rrugën e rrezës së pasqyruar, meqense na është dhënë rrezja rëndëse. Hapi i parë ne në pikën e rënjes këtu, na duhet që të ndërtojmë kë? Të ndërtojmë normalen në pikën e rënjes ose pingulen në pikën e rënjes. Dhe po shënojmë me simbolika dy shkronja për ta evidentuar atë. Tjetër, shënojmë këndin e rënjes, që është këndi alfa, dhe po shënojmë këndin që formohet me sipërfaqen pasqyruese me gamma. Më duhet që të përllogaris kë? Këndin e rënjes. Si e përllogarisim këndin e rënjes? Meqense kjo MB-ja ose BM-ja është pingulja, do thotë që këndi këtu është 90 gradë, 90 gradë minus 30, që është gamma, përcaktoj këndin e rënjes të barabartë me 60 gradë. Atëherë, si pas ligjit të pasqyrimit, këndi i rënjes është i barabartë me këndin e pasqyrimit, ku në sipërfaqen pasqyruese të pasqyrës së parë. Prandaj, ne do të përcaktojmë këndin e pasqyrimit të barabart me, duke zbatuar ligjin e pasqyrimit, i barabart me 60 gradë. Dhe do të vizatojmë kë rrezën e pasqyruar nga pasqyra e parë në këndin alfa prim, që është këndi pasqyrimit baraz me alfa 60 gradë, dhe formon me pasqyrën e parë këndin gamma, që gjithashtu është 30 gradë. Shikojmë tani këtu, kemi 120 gradë midis pasqyrave dhe gamma këtu i barabart me kënd 30 gradë. Atëherë, shohim që në pikën ku bie në pasqyrën e dytë, ne shikojmë që kemi të bëjmë me një kënd rënje beta, të cilin na duhet ta përllogarisim duke ndërtuar së pari pingulen në pikën e rënjes së rrezës në pasqyrën e dytë. Dhe shikojmë që këndi i rënjes këtu beta përllogaritet si 90 gradë minus gamën, sepse këto të dyja janë këndet të barabartë me gamma, dhe kemi që në pasqyrën e dytë këndi i rënjes është i barabartë me 60 gradë. Sipas ligjit të pasqyrimit, rrezja që do të pasqyrohet nga pasqyra e dytë do të formojë një kënd beta prim me normalen të barabartë me këndin e rënjes dhe këndi i pasqyrimit do të jetë i barabartë me 60 gradë dhe në këtë mënyrë me këtë kënd unë mund të ndërtoj rrezën e pasqyruar nga pasqyra e dytë në këndin 60 gradë, pra kë atë drejtimin CD që tregon rrezën e pasqyruar. Në të vërtetë mua më duhet që të gjej këndin E, C, D, që në figurë mbetet që tjetë 90 minus beta prim, pra këndi që formon rrezja e pasqyra me pasqyrën e dytë, është një kënd i barabart me
30 gradë, pra. Ne gjetëm që rrezja që bie mbi sistemin e këtyre dy pasqyrave, që kanë një kënd 120 gradë me njëra tjetrën, në këndin 30 gradë, del përsëri me një kënd të barabartë me 30 gradë, dhe në këtë mënyrë kemi përcaktuar rrugën që ndjek ajo, pasi është pasqyruar nga të dyja këto pasqyra. Le të shikojmë një ushtrim tjetër. Figura tregon një paciente që po ekzaminohet nga syt. Një tabel me shkronja ndodhet pas saj, shohim këtu tabelën me shkronja që ndodhet pas saj, ndërkohë që ajo qëndron përpara pasqyrës. Pra, pacientja është midis pasqyrës dhe tabelës. Largësia në të cilën ajo sheh shëmbëllimin e shkronjave të tabelës është. Pra, kjo tabel do të ketë një shëmbëllim në lidhje me pasqyrën, ne duhet të gjejmë sa larg është kjo pacientja nga shëmbëllimi në lidhje me tabelën. Kemi alternativa 2 metër, 7 metër, 5 metër apo 4 metër. Atëherë kemi paciente pasqyrë. Për të patur, për të mos patur mbi vendosje të indekseve të mënyrës së të shënuarit, një pacientin do ta shënoj me vajzë, do ta emërtoj vajza dhe indeksi në shënime që do të bëj do të jetë me shkronjën V. Së pari, më duhet që të shkruaj të dhënat, pra, nga këto që shikoj në figurë, kam largësia e kujt e vajzës nga pasqyra është e barabart me 2 meter, ndërko largësia e vajzës nga tabela është e barabart me 3 meter, dhe mua më duhet që të gjej largësin e kësaj vajze nga shëmbëllimi. Pasi kam shënuar të dhënat, le të bëj disa të bëj përshkrimin, më sakt të natyrës së shëmbullim karakteristikave që do ketë ose cilësive të shëmbullimit që do përftoj shëmbullimit të tabelës në lidhje me pasqyrën, me qënë se kemi shëmbullimin në një pasqyrë të rafshët. Atëherë ne dim që shëmbullimin në një pasqyrë të rafshët është shëmbullimi drejt, është virtual, është simetri, ka për masat njëta me objektin dhe anët duken të kundër, ta do thot dora e majtë nëse ngrihet duket sikur është ngritur e djathta. Atëherë, fakti që është simetrik në lidhje me pasqyrën, do më ndihmoj mua për ta ndurtuar shëmbëllimin, për ta patur parasysh largësinë e shëmbëllimit, pasi vendos në figurë një herë për masimet edhe indekset përkatëse, shohim largësinë e vajzës nga pasqyra kemi shënuar, largësinë e vajzës nga tabela, atëherë përcaktoj largësinë e tabelës, objektit në lidhje me pasqyrën e kemi shënuar me D. Atëherë fakti që është simetrik më ndihmon për ta vizatuar, edhe pse ne e dim rregullat e vizatimit të shëmbullimit në një pasqyrë të rafshët, por për mos e mbi ngarkuar figurën, nuk kemi duke vizatuar rrezet që nga secili për shembull nga skajet e tabelës do të bien këtu mbi pasqyrë, mjaftojnë dy rreze nga njëri skaj për të vizatuar shëmbullimin e njërit prej kulmeve të tabelës apo për secilin nga shkronjat do të ndjek të njëjtën gjë, më duhet të tregoj rrugën e dy rrezeve sipas ligjeve të pasqyrimit dhe të zgjas rrezet e pasqyruara, sepse shëmbëllimi në lidhje me pasqyrën e rafshët është një shëmbëllim virtual. Unë po e paraqes shëmbëllimin pasi kam përcaktuar largësinë e objektit nga pasqyra, shikoni D-ja është shuma e largësisë së vajzës nga pasqyra plus largësinë e vajzës nga tabela dhe është 5 metër e gjitha kjo largësia e objektit nga pasqyra. Atëherë edhe shëmbëllimi me qënëse është simetrik, do të dalë në largësinë 5 meter. Vizatoj shëmbullimi dhe vendos në figur për masimet për katëse. Atëherë, ja shëmbullimi i cili ndodhet në largësinë D', që është e barabart me 5 meter. Ky është shëmbullimi i tabelës. Në fakt, duhet të tregojmë dhe shkronja që dalin në të kundërt, po kemi të reguar thjesht vendodhjen e tabelës, sepse ne duhet të gjejmë çfarë të gjim largësinë e vajzës nga shëmbëllimi, pra largësinë e vajzës nga shëmbëllimi. Shikojmë këtu në figurë se si mund ta përllogarisim këtë largësi nëpërmjet largësisë së shëmbëllimit nga pasqyra, duke mbledhur largësinë e vajzës nga pasqyra, ne përllogarisim largësinë e vajzës nga shëmbëllimi si D' plus largësinë e vajzës nga pasqyra dhe gjejmë që ajo e shikon 7 metra larg shëmbëllimin e tabelës të përftuar nëpërmjet pasqyrës. Le të shikojmë një situatë tjetër tani. Rastin e një objekti që është vendosur përpara një thjere.
Shëmbullimi i objektit në lidhje me thjerrën do të jetë një shëmbullim real dhe i zvogluar, shëmbullim real dhe i zmadhuar, virtual dhe i zvogluar, virtual dhe i zmadhuar. Shikojmë me kujdes figurën, çfarë tregohet në figurë. Kemi rastin e një thjerre përmbledhse, pra thjera është përmbledhse. Çdo të thotë kjo, kjo do thotë që në rastin e thjerrës përmbledhse neve kemi 5 nga rastet më të shquara të formimit të shëmbullimeve, ku ne duhet të gjykojmë sipas largësisë së objektit nga thjera, ne marrim lloje të ndryshme të shëmbullimeve. Ktu po flitet për shëmbullim real dhe të zvogluar. Atëherë ne kemi rastin e thjerrës përmbledhse. Shëmbullimet reale përftohen të gjitha nëse objekti është përtej vatrës. Pra, përtej vatrës, jo midis thjerrës dhe vatrës. Dhe ne kemi përtej dy fishit të largësisë vatrore. Pra, së pari, shëmbullimi do të jetë real. Jemi midis A-s dhe B-s. E dyta, do jetë i zvogluar apo i zmadhuar. Kur kemi shpjeguar, thjerrat përmbledhse, ju kam thënë që sa më largë të jetë objekti, aq më i zvogluar është shëmbullimi. Sepse aq më afër është shëmbullimi. Do thotë, ky është rasti i parë që merren zakonisht për të shpjeguar shëmbullimet në thjera, megjithëse ato mund t'i rendisim si të duam, por kur objekti është përtej dy fishit të largësisë vatrore, shëmbullimi do të dalë real dhe i zvogluar, pra del në anën tjetër të thjerrës përmbledhse dhe del i zvogluar. Pra, të gjitha këto që ne i përshkruam. Ai do të jetë real, i zvogluar dhe i përmbysur. Tani, alternativa A është e saktë, le të tregojmë nëpërmjet ndërtimit të shëmbullimit që ne kemi zgjedhur alternativën e saktë. Pra, ne mund ta përcaktojmë edhe pa ndërtuar shëmbullimin. Tani le ta tregojmë nëpërmjet ndërtimit të shëmbullimit. Zgjedhim dy rreze, ku rrezja e parë është rrezja që kalon nga qendra e thjerrës. Po të shikoni këtu te objekti është shënuar me O, maja është i gjetës, prandaj dhe unë nuk e kam shënuar me O qendrën optike të thjerrës, që zakonisht ajo shënohet me O, është thjesht çështje simbolike. Kjo rreze nuk përthyet. Nga ana tjetër marrim një rreze që bie paralel me boshtin optik kryesor. Kjo rreze do të përthyet duke kaluar nga vatra në anë të kundur të objektit. Shikoni pra, shëmbullimi, shëmbullimi i përftuar del një shëmbullim i zvogluar dhe real. Gjithashtu është edhe i përmbysur, ashtu si që përcaktuam ne edhe pa e ndërtuar shëmbullimin. Pra duke patur parasysh rastet e shëmbullimit të thjerrës përmbledhse. Faleminderit që më ndoqët.